Shkemi si e një mirë, në qofshi mirë. Atëherë fillojmë leksioni numër 2. Lecture number 2 on organizational culture. Now, actually, what we're talking about is the culture in organization. How does it look like? Problemi më i madh politik që kemi në Shqipëri me politikanët tanë është që nuk njohin kulturën organizative. We have a big problem in Albania with politicians. They don't know the organizational culture in Albania. And so actually what happens is that the politicians go about doing the daily jobs and daily things, and the leaders in the organizationals, directors, the ministers, etc., mayor, etc., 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 go about daily job, but they don't know what the organizational history is of an organization. They don't know what the bylaws are, what the laws are. Sometimes, not always, huh? They don't know the philosophy, the statement of philosophy, the values of organization, what values an organization or institution has, a governmental institution. Shumë herë njerëzit nuk njohin në vlerat organizative të një subjekti, për shembull, në një organizate apo të një institucioni shtetëror, të një ministrie apo të një bashkie apo të tjetër. Do të njohin në fillim historikun organizativ të asaj organizate. Pastaj përveç historikut do të njohin vlerat, çfarë vlerash ka, çfarë filozofie ka, filozofia mendimi punës si bëhet, çfarë bëhet, filozofia e vlerave, çfarë vlerash ka si organizatë ndër vite. Do të njohin pastaj procesin e rregullave, rregullorën e brendshme, bylaws, në ligjet, kodin e ligjeve, në kodin e punësit civile, kodet e tjera, kodet e ligjeve të ndryshme që qeveriset të organizat. Pastaj përveç kësaj duhet njohin rregullorën e brendshme, duhet njohin kodin e etikës e tjera. You need to know also the internal regulations code, the code of ethics, etc., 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 and the bylaws and the norms and the precepts, normat perceptet, etc., etc., principles upon which organization is built. And then after they know all these things, they can act upon with better knowledge on the organization, and they can act as facilitators and as servants. It's important that a leader is a public servant because they're paid by public taxes. This public servant means that when you're paid by public taxes, then you're a public servant, a leader in an organization. Even if they're in a private organization, they're public servants. They're servants because they're servants to the client's money and everything else, even private organizations. Mentaliteti i leadershipit do të jetë një leadership me shërbim ndaj publikut, me shërbim ndaj shërbëtorët publik, sepse shërbëtorët publik në shtet, për shembull, që punojnë shtetërët, janë shërbëtorë publik ndaj taksave që paguan populli. Populli që paguan taksa i ka shërbëtor publik ta që shërbejnë në shtet. Po kështu edhe te privatit janë shërbëtorë ndaj paras së klientëve, prandaj themi nga ndonjëherë që klienti është mbret, kemi thënë nga ndonjëherë këtë, jo gjithmonë në çdo faz, por në shumicën e industrisë klienti është mbret. Prandaj po themi që jemi public servants, ose jemi shërbëtor publik. But this has to do also with the types of leadership. There are several types of leadership. There are dictatorial leadership, there's benevolent dictatorship, there is transformational leadership, there is servanthood leadership, there is other forms of leadership, but these are the best ones. Kjo ka të bëjë me rolet e leadershipit, ka leadership diktatorial, leadership benevolent diktatorial, diktatori mirë, ka leadership transformativ që transformon situatat, ka leadership nëpërmjet shërbimit që shërbejnë. And there are other forms of leadership, the leadership of transcendental leadership, there is innovative leadership, leadership inovator, etc. Per se i përket organizational culture also needs to do with the people in it, how they function all together as a group. It's important to have non-formal functioning. Non-formal function is important. Birthdays to be celebrated, festivities to be done, weddings to go to one another, etc., or coffee time to get together and to get to know each other. Informal time is very important for a philosophy of leadership and philosophy of getting to know each other. You cannot get to know each other in a 9-to-5 job only. You have to know people outside the 9-to-5 job, to go to events, to do things. Njohja me njerëzit shumë e rëndësishme në leadership, në fushën e leadershipit. Do të njohësh njerëzit në takime me datëlindjesh, takime festash, takime dasmash e tjerë. Nuk do të shkojë drejtori vetëm në
kohë 9 me 5 dhe shofi vetëm punën. Po pjesa më pa formale e gjërave bëhet në takime jo formale, në kafe etj etj. Qofshi mirë, mbaroj 5 minutë. Mirupafshim, do flasim prapë leksionin tjetër. Mirupafshim.